Alba i tha të dashurit vet, unë tha, hin Big Brother, lo vet, bëj qa du, me plot banor aty, flaj bashkë me ta, e bëj gjithçka sa, ama ti tha s'ma ke çu mesazhin, gjë që është shumë e keqe që s'i ka çu mesazh, tha dhe po ndahem që këtu. Për mu personalisht kjo shumë e stisur, kjo shumë fake. Nuk menoj që i ka ekzistu i dashur është, menoj që e ka kriju këtë histori për me mujtë me bo qëtë lojën. Po, e pruni on top, e pruni Albën në krye të qendrës lojës edhe Prajmi tash ta shohim qysh po shkon, pjesa e dytë shumë e kod me Dolce Edin, filma të dashkuruar mrena javës, të ndarë mrena dy jave, e të sakatuar mrena tri jave, domethënë që si farë filma spanjoll dhe turk të panevojshëm. Nuk e di, edhe po mbetet mu pa për momentin s'po ngjall me një prajm që ish dashur më bërë shumë ma i mirë në prag të fillimit bigu tjetër.